Një histori. A do të jeti se kam dëgjuar histori apo? Nuk është momenti. Ora po them që një fjalë unë e di shumë mirë se unë e prisë. Po pastaj apo patate. Gjithamëse se nuk i du shumë tash në këtë moment. Si na ndan kështu? Dhe nëse më mirë që shkum atje se ku jetohet aty. Sa e vogël është ajo me jetu 9 vjetë, ke po? O, zë, sa që jesha me Meri, kur tha Meri. Po Meri që ka thëmë? Mikrofon. Na, apë ja? Ka foli qikë. Zotë i ma. O, që galate. Ti nuk e pive dhe? Ja, zdu. Po pa të pja necin që kishtë. Pja necë, a kuptoti? Si si vjen të ure. A kuptoti, unë pi një herë në 2 vjetë. Po, supo, si, ishte, jo. Po budala. Pa, pa, pa. Po qenë. Po imitimet. Po imitimet, po që të gjopra, a kuptoti që në që bënë. Ajo doli sot që me qenë. Doli shumë kishtë atë. Po Albi, a pe Albi në klip më që galate. Do të vinë e ditë e krevati, dhe si paranormal activity. O, zë. Është reziku me besoj... Legjona. Legjona mësarë, se zbesoj që i nxerin rëzën. Në është arë nxerë, në? Që besoj? A rëzat duhet. Legjona nuk e përbalon dhe të lorin. Me thënë drejtën. A më thëtë do dalë të shqipa, ja, do t'ale me dalë. Betë. Si do dalë? Do dalë i për para të shtunës? Më thëtë do zori shumë do dalë. I thashe, ja, s'ke për dalë. S'ka sensa, dhve me lujës do me dalë. Po t'i s'ke për që interferon nësë ajo? Ja, ja. Ajo nuk më në mëndë që ato tani nuk për pasaj për rritë anë. Po le me qke se atë e di unë të shë nuk shua dhe aty. Po ti që jeti, papa jeti? Jo, që jam papa, se shkojmë bëtë pajtu njëtit, po kjo medaljen nuk e kam qefë, se doja leje kërkuj. O zemër nuk ta ka thënë atë sens, mëse futë këta, ju di që kjo është një eksperiencë që nuk harrojët kur, dhe nuk e kalonë një të dali për para koha. Ta ka thënë do dalë, e ndi vetën si të rezikuar, nuk ta ka thënë që unë do dalë tani. A, nuk e di, në qërë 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 qërë. Po qërë ka hyrë? Pa njërë që du me dalë vetë, Lale. Po jo mërë, Lale, se s'ka s'njër që du me dalë vetë, kërë mërë përsi për... Sa të dushë? Më të resin e... Këtë për një pa, prej, se s'ka arda kohë në kohë. Më të resin e konejsis për qëmë pjesë. E këpëton, kaqë. Po këtë lojë, me thënë drejten, ajo nuk e përvalon dhëtë. Po rrita një. E do të këtë? Ajo më shumë ka Po gazë, ku? Qaj e të bëhë shumë më njëri. Kapsë. Pa që fa shkatranit, bla, bla, bla. Gazit anit do të lojë ato. Bla, bla, bla.